Horoskopi ditor, data 30 mars 2024, parashikimi astrologjik i ujeve, shenje e parzodiakale. Dashi, ure në një marveshje zhurtare do t'ju heqë disa shpenzima. Rezisojnë të tundimit për t'i besuar partnerit dhe t'i gjithat shështet financiare. Gjdo t'senti të reqën nga logaria juaj e përbashkët, do t'uhet të ketë firmen e të dyve. Demi Refuzimi juaj për të marrë gjërat me qetësi nervozon të tjerët. Askush nuk po punon prapa krave për ju. Shumë herë miqtë e familja janë inferior. E rëndësishme është të keni besim në vete. Binjakët, një çështje pasioni dashurie do të tërhiqet nga jeta publike. Do t'ju përshem më tepër të shpenzoni kohë me të dashurin tuaj sesa të merrni pjesë në mbledhjet e mërzitshme të organizatave. Por, Kujdesuni dhe të mos ofendoni miqë që ju kam bështetur. Gaforja, keni shansin të shpëtoni qarku të miot, ikni shpejt dhe mos shikni pas, personat jo konversional nuk do t'jë ndakort me silin të duajt pashpigueshme. Luani, bërje një udhëtimi të shkurtër do t'jetë edukative për ju, do t'kaloni me dikë kohë shumë të mirë dhe do t'i mësoni aftësi të vlefshme për jetën, që ndroni të hapur të mësoni dhe ju nga dikush. Virgjëresha, një person me ndimtar do t'ju ofrojnë ndim praktike, në këtë mënyrë do të përmirësoni standartet profesionale. Të jesh në gjendje të operosh në programe software ose pajisje elektronike do t'ju krijoj dëshirën të hyjni në kompeticione. Peshoria, do t'ju ofrohet një punë e re fantastike e cila do të tërheq një bar të madh nga shpatullat tuaja. Është koha të festoni dhe për fat të keq miku juaj do të jetë partneri në biznes dhe nuk do të jetë i lumtur. Akrepi, gjithmon keni qenë kurios, për vëndet të cilat ka kulturat të reja, një u dhëtimi e zhvendit do jetë një ndryshim i mirë pritur i ritmeve të ojat të caktuara. Shigjetari, mos i merë një mardhënjët personale për të mirë shëna, puna është bërë shumë stresuese dhe keni nevoj për gjithë suportin e duhur moral, dhe derdhë një energjë është bërë për jetën e dikujt të lehtë, por e vështirë për të ojanë. Britsi api. Dikush do të kërkoj që të ndërmjetësoni një debat, të tjere të respektojnë autoritetin tuaj, mund tjetë e nevojshme të bëni me dikë favor për shkak të siljes tuaj neglijxuese, nëse metodat e dritë për drita nuk kanë funksionuar në dryshoni metod. Ujori Nuk është kohë mirë për të shënë ekstravagant, edhe pse doni të këndajshin të tuaj për luks, duhet paguar faturat. Kjo do të ndihmoj jetën tuaj romantike, një ndryshimi papritur fati do të vi kur të nevojitet mësë shumëti pa unë burkov jo me shenjën tjetër zodiakale që janë beshit. Ka i gjëra më të këshia në jetës e sa të ndjeni të huaj, fakti që i shikë një gjërat ndryshës do të qeni të, të që Dikush që vlerëson opinionin të e original do të vlerësoj edhe madi do të ofroj dhe një punë. Mund të mos paguaj një shumë, por këmë do të qoj drejt një rritje në karierë.